Përshëndetje të ndërrua shikues të programit mëngjesit, jeni me intervjisë në sytë shtarë, një safire i një është Violeta Krasnici, dritoresh në shkollën e muzikës Prenk Jakova në Prishtim, me të cendu të qasim për zhvillimin e procesim si gjatë kohës të pandemis. Përshëndetje, zonja Krasnici, mirësardhët në sytë shtarë. Përshëndetje, Milma, falem derit për ftesën. Atër nga të rëgoni fillëmërës të si e keni menagju procesin në mësimur në shkollën në muzikës Brenk Jakova gjatë pandemisë. Të regoj drejt, fillimisht në fillim, mersht, fillim të, të situatës që ne e patëm shumë e, papritun në ndërprerjen e mësimit, në, në gjysë të javës si e dini ju edhe vetë, më datën në një më dhejtë mars si ndodhe ndërprerja mësimit dhe e, ishim shumë skeptik se ne do të mund të bënim diqka uh, në këtë drejtim. Me qenë se Ministria nuk arriti të bëja zgjë për shkollat profesionale, uh, sepse ishte një sfit dhe për të gjitha institucionet edhe më të larta, uh, atëre ne uh, filluam që vetë angazhuemi me iniciativën e arsimtarve, uh, profesorve të gjitha landve, fillimisht filluam me shkollën e mesme, landet e përgjithme dhe ato profesionale, uh, si një farloj testi, për të parë si si për funksionon. Simulansit filluan të adaptohen në këto, në këto platformat e teknologjis, sepse dheri më tani ne nuk kemi pas rast të të punojmë në këtë mënyrë dhe vërtet u angazhuan shumë dhe unë mendoj se mirë u gjetëm krasë problematikave që i patëm. Cilat platforma online i keni përdor dhe a i kam përmbush për to platforma nevojat e <tune> ju aja si shkoll? Platformat kanë qenë shumë të mira, kanë përdorur Zoom, kanë Viber, Messenger, Google Classroom dhe të gjitha këtu që janë tash aktuale dhe që me ndohët se drejt për drejt e banë në matlet komunikimin me thmit mirë po natyrisht problematikat kanë qenë evidente. Cilat janë këto problematika? Po, për lëndët profesionali, naturisht, dhe ato të përgjithme për mësimin klasor që ka qenë për shkollën e mesme, ka qenë do shta pak maj let, sepse është mësimi, si kur për të gjitha shkollat, me mësime teorike, me praktik, me detyra, me, po për lëndët instrumentuali. Uh, inst instrumentit, të solfejën, korin, orkestrën kanë qenë shumë a delikate si janë bajt këto klasët individuale në instrumentit saktuara? Po, nuk është e vështirë të mbahet mësimi online me një nëzans, nuk është ajo është puna maj letë, sepse kë, duke ditur që nëzansit në për klasa e nga 30 e 40 në për shkolla tjera, mësimi individual e letëson punën e mësim dhansit, sepse fokusohet vetëm në punën me një nëzans, mirë po problematika është e instrumenti. Pikës pari, jo të gjithë nëzansit kanë instrumentit mira në shtëpi. E dyta, jo të gjithë kanë pas internet të mirë, apo telefonat të mirë, apo mjetët isi, tjera, të tjera teknologjike. Pas i ka pas problematika tjera që zëri ndryshe dhe për tonë pajisjeve teknologjike ndryshe është kërë e kemi fëmin në klasë. Dhe aspektin profesional ka qenë shumë vështirë me e plëcu, sepse ushtrime kanë ba. Me thanë janë munduar mjaftë shumë, dhe kanë arrit atë që janë mundu, mirë po në aspektin profesional në ato finesat e, artistike, ka qenë shumë e vështirë të, A si të arrit. Dhe si përës që sfit kanë qenë dhe mbajtja orve të korit, këture kolektive të korit, muzikës kamertale, orkestrës, e janë në Po, ato, ato anë kanë anë anë qenë, të qenë të shumë vështirë. Orkestra kanë bajt, ashtu individualisht profesori ka bajt me nëzans, pas ta jata me video i kanë dërgu ushtrimet e kështu, sepse kemi pas një aktivitet para disa ditve me një shkoll nga Turqia, dhe e kemi ba aktivitetin për ndërë të mësim nëzansve, online kështu. A i keni zhvillu gorat dhe koncertet e para para gjatë vitit? Uh, Jo, gara, kanë marë pjesë disa në individualisht, kështu kush ka pas mundësi, mirë po jo të gjitha ta që kanë qenë të interesuar. Koncertet gjithashtu jemi në organizim të koncertit të shkollës e mesme, edhe pse me shumë vështirësi, natyrisht, po nuk i kemi lënë kritësisht anash, jemi mundu diqka me bo, që koncertin do të ashojmë javën tjetër. E thonë, zonë si ka gjithsejt shkolla edhe me cilat nivele keni pas më shumë vështirësi në mbajtjën e procesit të, të Shkolla i ka 630 në zonës, mirë po nuk është problematika të nivellet, është problematika të instrumentet e caktuara, për shambull të instrumentet harkore vështërësit më dha dalin në, në, në më, themi për instrumentet e të të nëtë cilët nuk din të, të menagjojnë fmitë, sepse mësim vënësi duhet jetë aty që të, të, të akordoje kështu pas ta instrumentet të si cilat i ka në shtëpi piano apo ndo një sindë fmit nuk i kanë në gjendje të regullt. Këto janë ato problemet që, që në dalin gjatë procesit punës, se jo për nivelin. Nuk do me thonë që fmiu i klasës parë nuk e realizon, nëse i ka të gjitha këto komponente në regullë. <clears throat> Mirë po, më letë thashe edhe në fillim e kam pas në këto landët teorike, qoftë profesionale, qoftë ato përgjithshme. A keni pas po rast që ndë një nëzënës ka hek dorë gjitha prej mësimit, duke e lanë shkullën e muzikës gjatë kësaj periude? Gjatë kësaj kohë, endë nuk i kemi statistikat definitive, po ka pas rast, e, nuk kanë qenë shumë do shta një, dy raste, po tash do të nga vinë raportet përfundimtare nga mësimë dhansi dhe me qenë se endës ka përfundu mësimi, ende nuk kemi uh, definitivisht asgjë. gjë. Zonja Krasnici, nga të regoni se uh, si do të përfundoj viti shkollor në shkollën e muzikës për në kja koha. Uh, Me shkollën e mes me ka përfundu, me të dy, edhe me klasët e 12, edhe me dhejtat të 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 dheta, po me me 26 të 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 Ne i kemi anulluar provimet të cilat kanë qenë uh, dhe që i kemi qdo vit, për të vlerësuar në zansit, si vjetë vlerësimi është bërë mandryshe, është bërë nga vetë mësim dhansi, dhe ka qenë e pa mundu një mënyrë e organizimit të provimeve online, por unë përshpesoj që edhe në janë të knaqën me vlerësimet edhe janë mundu me bëtë vetën. Kur dhe të mbajtë provimi pranues për në e ri, cilë të janë të interesuar të registruar në shkollën të uaj? Ne që dy vite e kemi organizu provimin pranues në qërëshorë, si e kemi anullu në qërëshor, me qënëse fëmit nuk mund të i në shkoll, e kemi shty për shtator. Nëse, eventualisht, prap nuk mund të filloj mësimi edhe në shtator për shkak situatës së kryuar, ne duhet të gjejmë njëra, sepse nuk mund të anullojmë komplet një generat, të amohojmë që të vinë në shkollë të muzikës, kështu që une përpesoj që do të gjejmë forma edhe tjera të provimit pranuans për të interesuarit. A keni kontakt me shkullat tjera të muzikës në rajon po, dhe në bot të sheni se si përshkon atje krit kjo proces gjatë këtoaj kohë? Po, gati se gjithë kundë në Njejt. këtë form. Po, me ata që kemi kontakt unë mendoj që jemi dikuna ofër në në organizime. Si sheni ju, cilat janë dobit dhe cilat janë të metat e mësimit online? Po, Do bi ka, natyresht, kjo faza me qenë se ishte uh, obligative tash nga uh, mundësuam mund njëra tjetër e mësim dhanjës, e mundësuam një form tjetër të komunikimit me, me nëzansit, uh, ka qene do bishme shumë se nuk i kemi lanë fëmit në aspektin emocional të lanë unë anëshë naturisht eh, angazhimi të në në instrument e bandë vetën dhe eh, unë përshpesoj që eh, kanë përfituar mjaft eh, edhe mësime edhe në komunikim me mësim dhansit edhe eh, në gjitha aspektet. Eh, aspekti negativ është naturisht që eh, fmit duhet tjetë në shkollë është një, një qasje tjetër eh, komunikimi i afert edhe, edhe prania e tyne në objektin e shkollës e bën eh, mësimin shumë atraktive dhe matë dobishë. A ka qenë sfit gjetja e literaturës gjatë këso kohë? Si jeni gjetë? Po literaturën, ata unë përshpesoj po që ato libra që i kanë fillu gjatë ditë i qkollon me qenë se s'ka qenë fillimi, po ka qenë uh, gjusin djetori i dytë, i kanë pas dhe kanë vazhduar me ushtrime me uh, anda që atyne uh, literat, qasaj literaturë që i kanë pas. Uh, natyrisht, literaturë mund gjitë dhe në internet, por uh, mësimëvansit më individualisht i qasin kësaj problematike dhe përse cilin zans gjenë format e ndryshme të pasjes e literaturës. Shkolla muzikës Penkjakova ende nuk e ka një objekt të vetin, si do t'ja bëni më tutje? Jo, pi ka madhëm shme e kësaj, kësaj bisede. <laughs> Natyrisht, fjallet vetëm janë të tepërta për ta, që të diskutojmë se ne që ne jemi endi pa objekt për 70 vite, kjo është viti 71 i egzistimit të shkollës dhe endi s'kemi një shkollë tonë. Ashtë shumë edhe më dhe unë shumë po shpesoj që që në një të afer, në një të armet të afërt të bëhet zhjidhja definitive për shkollën, Ne duhet ta kemi një objekt tonë. A keni bërë kërkesa? Po, naturisht. Cilat janë premtime, cilat i keni marë për institucioneve për kohët? <clears throat> Komuna Prishtinës, respektivisht kryetari Shpendameti ka marrë vendim që shkolla jonë të transferohet në objektin e palatit të rinis, mirë pa jo pun ka duhet të kaloj një kohë që të regulohet objekti, sepse ne nuk mund të dalim ashtu në atë gjendje që është, duhet të adaptohet për neve dhe të adaptohet shumë mirë, naturisht të mos kemi problematikat e njëta që i kemi tashë. Uh, si që në izolimet e klasve, akustika adekuate, salat adekuate, klaset individuale, gjitha këto uh, të bëhen të përshtachme për neve. Ku imbojnë koncertet, ku imbojnë koncertet në zënë si të shkullës muzikës, ta keni sala adekuate jo, ne në në nuk kemi koncertet. sala, kemi një sal të vogël për aktivitetet të vogla, po të shkollës, po uh, koncertet më të më dha mbajmë zakonisht në sala që i huazojmë në salën e kuqe. Cilat nuk i përmbushen kriteret për, isht, për mbajtën e kënëzirë. Nuk i përmbushen kriteret, po për nuk janë tonat, faktikisht, po duhet shumë kërkesa, shumë lutje që të nalirohet një, një salë për mbajtën aktivitetet Zonja, e aktivitetet. Dunja Krasnici, pësë është më rëndësi uh, jetike, uh, ta kemi një sol koncertuale? Po, nuk është, sala koncertuale nuk është vetëm për shkollën tonë. Sala koncertuale duhet jetë një një, një vend ku të gjitha aktivitetet e qytetit tonë të mbajnë aty. Natyrisht që jeta kulturore të ne cungohet bashkë për shka këtë mungesës e salës. Nuk mund të quet një qytet, kërë qytet, nëse nuk e ka një salë të koncerte, këta e dim nga nga shtetet tjera, nga të gjitha vendet e civilizuara të cilat e kanë primare, ndoshtan në fokusin e ty e kanë në zhvillimin e kulturës e një vendi. Dhe neve ajo në mungën. Pse si pas josh nuk po për para? Kjo që është tje? Unë nuk mund të japë përgjigje për atë, sepse janë institucionet ato që vendosin. Të, që vendosin. Ne vetëm bëjmë kërkesa dhe ana realizuan ajo për shihet. So, instrumentist dalin për gjdo vjetë nga shkolla juaj? Uh, instrumentist dalin vërësish në gjenerata, Ka të ndryshën, për shemë në klasën e 12, këtë vit i kemi pas uh, 6 që kanë dolin instrumentist, pas taj po në klasën e 10 i kemi 12 të tilë që kanë arë nga shkolla e ullë, kanë vazhdua shkollën e mesme, dhe ndryshon, gjdo vit, ndryshon nëmri i tyre, uh, ka pas një ramje, viteve të fundit, po po shje që tash kove të fundit, veç është një interesim tjetër që uh, uh, mund të nepë shprejës se do të përmirësohet situata dhe do të ketë interesim të nëzanzve për këtë shkollim. Cilat janë synimet e shkollës muzikës për të ardhme? Synimet, ne përderi sa nuk e kemi objekti, nuk mund të i realizojma synimet. Objekti është taj që neve na imponon shumë gjëra hapjen e dritimeve të reja, që ne synojmë të jemi shkollë artistike me të gjitha dritime e artit, jo vetëm muzikën, po dhe artin dramatik, artin pamor, dhe baletin me gjitha lojt e valzimeve, dhe naturisht edhe në kuadrët muzikës të hapim edhe instrumente tjera të cilat nuk i kemi, sepse në munges të kushteve ne këtu tash së pëmundemi me pas e, dritimin e, e perkusioneve, nuk kemi kontrabasi, nuk kemi, e kemi disa instrumente tjera, që posynoj me i pas, naturisht rritjen e numrit në zanzve, e, dhe Gjitha këto janë disa nga synimet tona. Zunja Krasnici, ju falenderoj shumë që keni pranuf të esëm për me qenë pjesë e programit të mëndjesit. Alimderit e për ti. Të ndërruar, shikua se si që kjo të kjoj intervjista sytë shtatë, ne ta komi pas pak në edicionin e dy të lajmëve që ndroni me ne.